Ishte prova generale në skenën e teatrit të Korçës, edhe fill pas kësaj do të vinte premiera. Me lojën e tij mjeshtrore deri në gjysmën e shfaqjes, Aleko Prodani i fali publikut mjaft të qeshura, por rreth orës 19:30 është rrëzuar në mes të skenës. Të gjithë kanë kujtuar se ishte pjesë e rolit të tij, një improvizim i çasti, por Aleko ka rënë për të mos u ngritur më. Ai nuk e kishte ende atë moshën e njerëzve që presin vdekjen t'ju vi dita ditës, ishte vetëm 64 vjet. Kishte pasur ca probleme me zemër, por kjo nuk donte të thoshte asgjë. Përderisa ky organ i rëndësishëm i trupit human, edhe pse shumë i fuqishëm, sërish mundon shumicën ndërmuese të njerëzve, por mjekët të thonë pa frikë se edhe terapit janë fort të përparuara, ndaj zemra mund të vazhdoj të punoj pa ndërprerje, edhe kur merë ndoj ngoditje të rastishme. Por ati që nuk mund të adhuroj do të një zemër është pikrisht e ajo që pënte Aleko Prodani, energjie të pruar dhe shumë emocione, për të pasur një rol perfekt. Për që në unisonën e pagabushëm, a i dhe një tjetër bashkë me të. Për më tepër, kur ketë bësh me i spektator, skimatar, si që ashtë a i teatrit, i cili nuk duhet kuptoj asnjëherë se ku ndahet personazhi nga aktori. Dy maj që mori Aleko Prodanin ishte disi shkëputur, por ka qenë fort i trishtuar fillimi i vitit 2006 për botën e artit. Ata që e maj mend mund të kujtojnë fare mirë se u dëshën vetëm 45 ditë për të pasur 7 vdekjet një pas njëshme. Janë dhe shkurta zgjë nuk mund të thoshte më shumë se kaj, edhe pastaj homazhe e kortezhet përmoqshme. Ishte një ndjesi erë dhe mbushur me një emocion të dhimshëm, pastaj krejt i zbrazë. Dërsa, lajmëtarja e vdekjes nxiton të në përrrugë dhe akull të përcjell të vetmin lajmë të zi. Kështu ndan nga jeta korifejt e artit dhe të letrave Shqipe, Niko Nikola, Ibrahim Rugova, Vath Koreshi, Ibrahim Kodra, Dionis Bubani, Frederik Reshpja dhe Kel Kodeli. Ajo që ndodhi me artistët shqiptar ishte gati-gati e kopshme. Vargani vdekjeve të pa para lajmëruara nisi që në fillim të janarit të ftoht për të mbritur paqje nga i natqor edhe në pranverën e lagës të maj, iku dhe Aleko Prodani. Jemi në ditët kur artistët po ike njeri pas tjetrit, si në një hemoragjit të pakutim. Fraza ishte e thatë, por e thënë mes një dhimbje të heshtur, për në strehën e fundit kishte i kur edhe ai, sigurisht, por fare papritur, madje duke u përgatitur për një vënje të re në skenë. Dhe të mendoj se ishte në kulmin e pjekuristi profesionale, plot energji dhe ndoshta me shumë ambicjet pashprehura, që s'mund të alinin asë njëherë në heshtje një aktor si ai, do dhe i në skenë. Dhe frimë në fundit edhe pikrisht aty, në atë vend të shenjë, ku shumë nga aktorët tanë të mëdhenjë kishin ndruar të vdisnin realisht dhe aspak në shtretër spitalesh, të munduar nga vitet e rënda tjetës dhe sëmundjeve ndjela keqe. Të lërguar njëri pas tjetrit, a dalan një boshllok që nuk ishte fortelet për të mbushur nga pasardhësit. Ishin pikrisht ata aktor, shkrimtar, piktor, apo thënë shkurt njerëz të artit, të cilët për vite e vite pune kishin kryuar rreth vetes galerinë e çmuar të karaktereve. Gjë që i qonë të drejt përjetësisë. Prandaj, ngushullimi është sërish aty, në pjesën më të padukshme tyre, tek ajo që jeton gjithmonë, artistët e kanë këtë fatë. A është fitore të plotësosh një ndërjetë, si në rastin e vdekjes në skenë kur ke interpretuar për vite me radhë, sa aktore dëshirojnë gjë të tillë, në mënyrë absolute thuaj se gjithë, përveç aktorve të paftë, që magji e skenës u është kthyer në makë. Sa prej tyre kanë vdekur në skenë dhe interpretuar, edhe jo si janë ndodhur aty për nga rasia, ma se mungojnë statistikat, por me siguri shumë pak. Aleko Prodani ishte njëri prej tyre. I lindur për qenë pjesë organike e skenës, vdiq po aty me rolin e tij të fundit, në eterin kozmik e të pakapshëm, por edhe në shiritat magnetik toksor, ruajtur në bombinat e studiove televizive, ja regjistruar shprehjet e të mëdhenjve, si Kadri Roshi, Violeta Manushi e Tinka Kurti, të cilët kanë thënë se vdekje një artisti në skenë do të ishte një vdekje artë dhe çmueshme, sigurisht. Të vdesësh në atë vend të cilit i ke kushtuar jetën, është sikur ti blatosh aty edhe vdekjen, pra gjithçka. Regjizori i pjesës Adonis Filip i kishte besuar rolin e Bojaxhiu Taldo, një personazh i krijuar nga Dario Fo, për komedinë Tre burra për një grua. Vetëm pak ditë pas kësaj ngjarje të hidhur regjizori Adonis Filipi gjatë një interviste që ka dhënë enkas për këtë rast, ka rëfyer bashkëpunimin e tij të fundit me Aleko Prodani. Sipas tij tani duket shumë dramatike, por do të kalojnë ditët dhe
kohë e do të kuptohet që çdo artist i madh i Ranguti apo i kalibrit botror. Do ta kishte zili, sepse si të thuash, vallëzoi, flutroi dhe vdiq në skenë. Atje ku jetë e ti kishte marrë kuptim. Po çfarë aktori ishte Aleko Prodani për një regjisor? Ishte një aktor shumë europian, me plastik fine, te ka ishin të gërshetuar temperamenti artistik, kultura e shijes, dhe qëndrimi kritik kërshia saj që bënte. Shumë e rallë që këto tri të unifikoheshe në shprehur Adonis Filipin interdis në disa vite dhe në parë. Në 2 maj në vitit 2006, Aleko Prodani nuk mundi t'ja dilte. Vite më pas, te kësa kujtojmë këtë mjeshtër të skenës mes imazhesh filmike edhe përdorim batuta shti për t'i dhënë vetes pak më shumë optimizëm, themi me plot gojën. Aleko Prodani ishte me fat, vdiq në skenë, po cila ishte jeta e tij skenike, e këtij aktori. Në vitin 1961 u bë bashkëthemeluesi i estradës ushtarit, ku edhe u formua si aktor, gjatë një stazhi 6 vjeçar, interpretoi në rreth 60 premierat e estradës Korçës, ku shquhet praftësit ralla në të gjitha zhanret. Është autori libreteve, regjisor dhe aktor kryesor në 30 premiera e 10 skeçe e komedi, me një akt që shfaqen edhe në TVSH në programin e vitit 3. Cilësitë e tij të ralla bëhen të kërkuar edhe në teatrin Anton Zako Çajupi, ku interpreton rreth 20 role në komedi. Pas sukseseve në teatr arrin tjera në kinematografi. Këto arritje i japin në vitin 92 titullin artisti merituar. Ka fituar 3 herësh në 3 pjesëmarrje. Çmimin për aktorin jo protagonist në festivalin e aktrimit në Fier në edicionet 2003, 2004, 2005. Kështu shkruan autori Leonard Veizi, cili t'ju referova në publikimin e Observer Kult. Darja nga jeta e aktorit talentuar u përjetua me dhimbje nga spektatorët e shumë që ishin duke ndjekur komedinë, ku roli kryesor luhej nga vetë Prodani, aktori më i dashur i tyre. Prodani vdiq para syve spektatorit, 30 minuta më pas nga fillimi i shfaqjes, ku gjithë qytetarët e Korçës po ndiqnin me vëmendje të jashtëzakonshme. Lodhja i kishte pushtuar gjymtyrët, një ndjesë e tillë nuk e kishte provuar kurrë më parë. Pas kërcimit ul në stol, jo se donte të shprehte lodhje, ishte vazhdimi i Lois ti në rolin e Aldos, por frymarrja e tij po bëi gjithnjë më e vështirë. Ndoshta po vdes, mendoi, dhe përsëri i mbeti vështrimi mbi spektatorin. Aty ishte edhe bashkëshorti i tij, Vjollca dhe Nipçja. Para shfaqjes u kishte thënë: "Ndihem shumë i lodhur, më duket se nuk do ta përballoj dot, po më rrët fryma, jam bërë qullë në djerë, s'jam mirë." Aktorët e ndodhur në skenë dhe spektatorët e qytetit Korçës bënd të pamundur për t'i shtuar jetë në aktorit dashur tyre, por si pas mjekëve të spitalit, goditja në zemrën e tij prej infarktit kishte qenë mjaft e fortë dhe menjëhershme. Vdekja ishte e menjëhershme. Mjaftuan vetëm 10 sekonda që qyteti Korçës përjetonte përhapjen e lajmit hidhur. Ankthi kaloi edhe kufijtë e vendit. Të nesërme në orën 17, Aleko Prodani u përcoll në banesën e tij të fundit. Korteshi nderimeve dhe pjesëmarrësit nuk patën mbaruar. Ja pra, ky ishte Aleko Prodani me vdekjen e tij të pazakontë. Edhe tjeta është një skenë teatri, në të cilën shfaqemi dhe largohemi shumë shpejt.